Për shëndetje miqë, mirë se erdhët në Pasion Kuzhine. Dreka e ditës së sotme do jetë me perime, djathë dhe makarona. I shikojmë të gjitha procedurat rradh njëra mbas tjetrës. Këtu kam gjithë përbërësit. Kam 300 gram me këto lloj makaronash. Ndërsa perime do përdorim 2 karota, qep, qiqra të konservuara dhe domate. Si gjithmonë do ta filloj me qepën. Këtu kemi një qep mesatare, e grim në kubik të vegjël. E shtojmë qepën në tenxhere. Nuk do ta vendosim për të skuqur, pasi do grim dhe 2 karrota. Dhe do të skuqim në të njëjtën kohë. Presim dhe 2 karrota në kubik. Është një recetë që nuk të merë më shumë se 30-20 minuta kohë, e kemi gati drekën. I bashkojmë karotat me qepën, i shtojmë 50 ml vaj ulliri dhe direkt dhe në zjarë, sigurisht që do t'i vendosim edhe kapakun. Ndërkohë që qepa me karotat zbutet në zjarë, ne meremi me 2 domate, do t'i pastrojmë nga lëkura dhe më pas do t'i grim në kubik. Pastrojmë dhe domaten tjetër. Domatet në këtë periudhë nuk kanë shumë ngjyrë, ndaj unë do përdor dhe salsë domateje. Edhe domatet i kemi gati, ndërkohë qepa në zjarr me karrotat është zbutur pak. Shtojmë dhe domatet, do t'i vendosim kapakun dhe do t'i lëmë dhe 5 minuta të tjera. Mbas 5 minutave, domatet e lëshojmë në ngjyrën, sigurisht edhe shijen. Shtojmë dhe 3 thelpi hudhër, 5 minuta me kapak dhe domatet janë shpërbërë. Shtojmë 2 lugë gjelle me salcë domate. Do t'i mbulojmë me 1 litër e 200 ml ujë. 2 degë me borzilok, do t'i lëmë të zjejnë vetëm 10 minuta. Mbas 10 minutave e rregulloj me krip, unë shtoj një lugë çaj krip për 4 persona. Sigurisht që edhe kripa është opsionale, mund të shtoni si ja u pëlqejnë familjarët tuaj. Largojmë hudrat edhe borzilokun. Do shtojmë 2 lugë djath kaçkavall, 2 lugë do t'i shtojmë në momentet e fundit. Shtojmë dhe një kanaçe 400 gram me qiqra të konservuara, i grim piper të zi. Dhe në fund fare do shtojmë 300 gram makarona. Ka ngelur dhe një hudhër e largojmë. Do t'i zjejmë për 15 minuta, pak më shumë si zjej makaronat zakonisht. Vendosim kapakun, sigurisht gjatë kësaj kohe dhe do t'i përzijem her pas here. Si e thashë në fillim, në fund fare do t'i shtoj dhe 2 lugë gjelle me djath kaçkavall. Masa bëhet pak kremoze, do t'i zijem vetëm 2-3 minuta dhe më pas do t'i largojmë nga zjarri. Makaronat janë gati për të shërbyer. I shërbejmë të ngrota duke i shtuar si për pak djath kaçkavall dhe janë gati për të konsumuar. Nëse do t'i lini më gjatë, makaronat e thithin lëngun, ndaj është mirë të konsumohen të ngrota. Kjo është një recetë tepër e thjeshtë në përgatitje dhe një vakt i plot. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.